sipas rendit alfabetik, kandidatëve për primarit të bashkisë Aram. Zoti Ardit Cikuli. Shpresoj që kënata sotshme të jetë një vlimësi për reformën. Të jetë vlimësi për një uragan të madh nesër, që ne të ndryshojmë qytetin tonë, Shqipërinë tonë. Unë që Ardit Cikuli, jam një prej jush, banor i qytetit Sarandës, familjar dhe prim. Biri dy pensioniste isha sëmtar, biri një prej mjekëve të qytetit Sarandës. Kam të njëjtat problematika si ju. Sot, kam vendosur kandidaturën time për ballë jush, që ta gjikoni ju. Unë vim nga një familje konservatore, me bindje demokrate, që për krijimin të Partisë Demokratike. Jam diplomuar në Fakultetin e Pireut në Greqi. Në degën e shkencës ekonomike dhe në bindësi, master të financë dhe banë. Profesionalisht, ka filluar të menaxhoj kompani dhe banka që prej moshës 27 vjeç. Prej 12 vjeç menaxhoj banka në qytetin e Sarandës. Dhe deri sot kam menaxhuar 3 banka në qytetin e Sarandës. Në aspekti personal jam njëri që besoj në Zot dhe në familje. Kam karakter uman dhe të drejtë. Dhe ja kam darë gjithmonë banë vetëm e punë, ndeshmëri dhe parime. Jam pa besë, jam njeri pa shantazhuesh. Nuk bëj kur kompromise për favorizuar vetën dhe dëmtuar të tjerë. Fundjavët e mia shpesh kaloj duke aktivizuar në aktivitete sociale, si qytetari dhe ndërgjegjësuar. U punoj në sistemin më të mirë kontroluar në botë, në sistemin bankar. Dhe ja kam dalë me sukses dhe realizime të shkëlqyera në tre banka që kam drejtuar në qytetin e Sarandës. Me të njëjtën mënyrë, dhe për një shmëri që ka menaxhuar bankat, ashtu do të menaxhoj edhe nesër bashkinë Sarandë. Kërkoj besimin tuaj të nderuar demokrat si bekim, që nesër të kemi mundësi të gjithë së bashku kthimin e Sarandës në normalitet, duke vendosur në themel administrimit të qytetit, ligjin dhe barazim për para ligjin. Dhe mundësin e çdo qytetari, pavarësisht statusit social, pavarësisht origjinës, besimit, bindjes politike, aftësisë, mëmësisë, etnisë, çdo kusht të trajtohet me dignitet dhe të marrë zgjidhje. Kërkoj besimin tuaj që të hyjmë bashkërisht punëve me themel dhe të japim herë e përgjithmonë zgjidhje plagëve që mbajnë pemë vrapim e këtij qyteti. Për ta kthyer në një pol të rëndësishëm ekonomik, jo vetëm për Shqipërinë, por për gjithë Nezeu. Na duhet menaxhimi resurseve që ne kemi. Infrastrukturë përballoj nevojat aktuale dhe të ardhshme të qytetit. Rrugë, trotuare, drejqim, parkimi, bulevarde, lulishte, këndelojra, qerte, kopshte, shkolla, na duhet të gjitha. Na duhet zgjatje sezonit turistik, për ta kthyer Sarandën në një destinacion 12 mujor dhe jo 90 ditësh. Na duhet shfrytëzim efikas i ujit, që ne e kemi me shumicë, por ende nuk kemi shfrytëzim. Na duhet menaxhim real i pastrimit të qytetit. Më votoni mua në datën 4 vjetor të demokratë, sepse nesër fokusin do tjetë meritokracia, në punësin dhe në promovim karierë. Punë të torë, dhe jo dhe jo të torë në punë, zërë tolerancë për abuzime, dyër të hapura për qytetarët dhe jo bashki punëherë, menaxhim në koreale i çdo kërkesë dhe çdo ankesë qytetare, menaxhim taksash në mënyrë transparente, menaxhimi teritorit dhe pronësisë, ku do të punojmë dhe do të zgjidhim përfundimisht problemin e anzhonimit të qytetit dhe territorit bashkisë Sarandë për dhënien e tokave që i takojnë qytetarëve, të cilët po mbahen pemë nga bashkia aktuale, pa asnjë arsye ligjore. Si dhe do të administrojmë po ashtu përfundimisht gjithë pronat publike që janë pa fund, por janë keq menaxhuara dhe bashkia Sarandë nuk di ku janë. Takime periodike në çdo lagje, sipas një kalendari të miratuar çdo fillim muaji, i cili do të jetë publik preku nga afër çdo problem dhe çdo qytetar. Drejtori turizmi reale dhe funksionale. Kjo drejtori do të jetë përgjegjëse për koordinim bashkëpunimesh të bizneseve lokal me tregjet botërore të turizmit,
duke paraqitur si një aset të vetëm gjithë stolin e hotelerisë dhe të bujtinave të kësaj bashkie dhe gjithë panajiret më të rëndësishme botërore. Drejtori shërbimesh 360 gradë për kujdesin e tokës dhe të detit të kësaj bashkie. Nëpërmjet eficiencës së kësaj drejtorie ne do të mundsoj punime produkte që sot tenderohen. Dhe minimalisht në xhepat tan kanë një kosto të shtuar 40%. TVSH, fitim dhe patim fitim. Ne do ta kursejmë këtë gjë që do ta kthejmë produkt qytetarëve nesër. Drejtorinë të projektimeve dhe të zhvillimit strategjik. Kjo drejtori do të merret me projektime dhe analiza për përfitje grantesh dhe fondesh nga organizata kombëtare dhe ndërkombëtare për zhvillimin e qytetit në mënyrë të shëndetshme dhe strategjike, për infrastrukturë, për turizëm, për inovacion, për bujqësi, për industrinë e lehtë, të cilët ne e kemi pasur para disa vitesh, por s'e kemi më. Drejtori bujqësie dhe eficiente, e cila do të përballojë mbarvajtjen e gjithë problematikave të bujqësisë në territorin e bashkisë Sarandë, për gjithë sipërfaqen e tokës, të cilën ne fatkeqësisht shumicën e kemi dhier. Drejtoria migracioni, e cili do të asistojë gjithë emigrantët, online dhe fizikisht, emigrantët janë bashkëqytetarë tan. Ne nuk mund të shfrytëzojmë emigrantët vetëm për emitancat e tyre, ndërkohë që nuk i respektojmë. Drejtori digitalizimi, e cila do të merret me implementimin elektronikës në gjithë proceset dhe praktikat e bashkisë për menaxhimin më të mirë dhe në kohë reale, por dhe implementimin e shumë risive teknologjike për qytetarët dhe turistët, për të bërë qytetin dhe asetet e tij transparente dhe të aksesueshme 24 orë në 24. Fokusi veçantë do të jenë shkolla, kopshtet, çevrat e kësaj bashkie, të cilat do të jenë edhe më shumë në numër, por edhe më cilësore. Dhe me bonuse veçanta për gjithë ekselentët e këtij qyteti. Ndërkohë që gjithë fëmijët tanë nesër do të kenë një qendër multifunksionale për të zhvilluar talentet e tyre. Dhe më tepër, në studim, në arte dhe në sport. Fokusi veçantë ashtu gjithashtu do të jenë shtresa për nevojë, të cilat do të suportojnë jo thjesht ekonomikisht me lëmosha, por do të suportojnë për të rehabilituar edhe për të nevojshëm në shoqëri. Sot Saranda, Samiri, Berdeneshi, Çuka, Gjashta, Metoqi, Shelegari, janë pjesë e qytetit ka të nderuar demokrat dhe të nderuar qytetar. Pa infrastrukturë të kuruar dhe pas një identitet. Për gjithë teritorin e bashkisë, unë do të imponoj një restrukturim funksional dhe estetik, duke konsultuar me studiet më të mira inxhinierike dhe arkitekturore, dhe në konsultim të hapur dhe transparent me gjithë grupet e interesit dhe qytetarë, jo si dhe e sot, si do të dhe nësë. Saranda dhe Rethina ka një transport publik që në shumë për të përshkuar. Ne do të përmirësojmë djeshma, që të japim më pak arsye qytetarëve që përdojnë makinën për nda teritorit bashkisë Saranda. Terminali kombëtar dhe kombëtar autobusash jashtë qendrës së Bakut. Do të lëbohet fort në pasje dhe një aeroport. Është një aset i domosdoshëm për një qytet turistik. Do të studiohet dhe do të realizohet jo vetëm një, por disa mini porte në vijën tonë dhe qytetare. Po ashtu ky qytet meriton markat peshku, treg industrial dhe treg fotoperimesh digjitos. Në përmjet politikave lokale, ne do t'imponojmë një sinergji midis biznesit dhe institucioneve arsimtonse, të cilat do transformohen në fabrika që do të prodhoj staf dhe menaxher për bizneset e Saratës, duke huazuar metodikat më të mira amerikane dhe europiane, për të dhënë arsye të rinjve të shkollojnë dhe të punësojnë me të ardhura shumë të mira dhjetore, këtu, në atëhun e tyre, dhe të mos praktisin. Plazhet do të mirë administrojnë dhe nuk do të jenë buri konflikti çdo vit, si çdo të shpesh. Saranda duhet të kthehet në identitetin e saj kulturor dhe artistik. Saranda duhet të bëhet qytet i modës. Dhe do të bëhet festa pa fund në këtë qytet. Dhe do të shtojmë jashtëzakonisht shumë evente festore për këtë qytet. Dhe do të ndryshojmë jo vetëm psikologjinë lokale, por do të imponojmë edhe vëmendje kudo, sepse nëse Saranda duhet dhe do të jetë mbretëresha e Shqipërisë. Ne do të promovojmë dhe financojmë gjitha shoqatat e artizanëve lokal, duke i mbështetur ata me ambiente përkatëse në gjithë territorin e bashkisë sa. Prandaj, të nderuar demokratë, kërkoj besimin tuaj. Që nesër kemi mundësi të kërkojmë që modeli im të përfaqësoj familjen tonë, qytetin tonë, që unë të drejtoj këtë qytet me drejtësi, me përkushtim ndaj nevojave dhe sfidave të këtij qyteti. Duke parë se çdo qytetar që jeton me vështirësi të mëdha në këtë qytet, sepse s'ka sezon turistik normal, edhe pse Zoti i ka falur me plot mandështi gjithçka.
Sepse nuk ka ujë, edhe pse ujë dhe vëndet. Sepse nuk ka rrugë, trotuar, lulishte, parkime, edhe pse parat e projekte kanë egzistuar për dekadash në të qytet. Sepse s'ka shkolla, kopshte, qerdhe dhe funksion, edhe pse godinat ekzistojnë në të qytet. Sepse s'ka shumë gjera, edhe pse në duan formë të kërë. Të nderuar demokratë, unë sot po bëj luftë në tine për dignitet. Dhe ju po ju vënë në dispozicion gjithë shpa, gjithë qka, në ka. Emri ti, dhe shmërit time, profesionalizmin tim, energjin time, zemën time. Ju sot keni shansë të madhë, ku në përmjetë procesit primareve, të zgjimin se kush nga ne të pestë, sepse e mi pestë, pavarësht se e katë këtu, do të prit demokratën dhe qytetarët e përgjeshëm Sarandës në sfidën e 14 majë 2023, në sfidën për dignitet dhe mirëqenje, në sfidën ku duhet përfundimisht të dalojnë rënjën e grenin të të ardhmës në qytetit tonë. Dhe ta qojmë të qytet një të ardhmën të drejtë, më bekoni me votën tuaj në katën në datën 4 vjetor, dhe unë do të jem misionar i Sarandës së re, i Sarandës së qytetarëve dhe banorëve të saj. Faleminderit të gjithë.